Shartu dhe shala, tjetër çështje e rëndësishme është edhe dialogu midis Kosovës edhe Serbisë, i cili vitin e kaluar pra nuk pati progres. Çfarë pritet të ndodhë gjatë këtij viti? Gëzela çështje tani më janë edhe më të paqarta në kontekstin asaj se si do të ecim tutje në kontekstin asaj që Kosova tani më do duhet ta themeloj asociacionin komun me shumicë serbe të dalë nga propozimi franko-gjerman dhe aneks marrëveshjes së orit, ku të dyja palët në kontekstin asçka është thënë dhe çka është deklaruar edhe nga faktorët ndërkombëtar po edhe nga vetë protagonistët, do duhet që të zbatohet tani më konteksti i planit franko-gjerman aneks marrëveshje, por që më pastaj rrodhë dhe situata e cënimit e integritetit territorial të Republikës së Kosovës në 24 shtator të 2023, ku patëm një zyrtar policor të vrarë dhe një tjetër të plagosën dhe dëmet të tjera të konzorushë materialin dhe makinerit dhe institucionet e Republikës së Kosovës. Dhe tani si rezultatja asaj, Serbia e vreti gabimet e saja dhe është duke tentuar që të manipulojë apo të vendosë hi syve faktorë ndërkombëtar përmes lejimit të zbatimit të targave të Republikës së Kosovës si të lëvizëm lëshëm në teritorin e saj. Pra e ndisa elemente esenciale si Serbia të një më është duke e patrë mundësin si të vendos favorët e saja në tavolin në momentet ku faktorë ndërkombëtar të ndonë dhe të shëron që të avancim më tutje shkëputja edhe ideologjike edhe institucionale të Serbisë nga të konteksti mbaqës e Kosovës në konturat aktuale, pra duke njohur realitetin faktik të Kosovës, Serbia vendos në njërën anë stopimin e procesit të dialogimit, pra në anën tjetër vendos në kartën të avullinëve edhe elementet të cilat ishen të negociuara që një dekadë të tërën. Pra, dialogu do të ketë një vështërsi në javët dhe mujve në bimë.